Në Elbasan, një sport që po praktikohet gjithmonë më shumë në lumi shkumbin është ai rafting. Për disa kohë është tashmë jo vetëm banorët vendas, por edhe nga ato nga qytet pranë dhe të huaj po e zhvillon gjithnjë më shumë këtë sport, plot adrenalin dhe emocion. Është e para herë që unë bëj rafting, ishte pak e lodhshme dhe e vështirë, por na mësuan si ta përballojmë si profesionist, e shijova shumë. Prej 2 vitesh ky sport i aventurës po zhvillohet në Shkumbin dhe gjithnjë më shumë të rinjtë të rejtë po afrohen për ta praktikuar, pasi rreziku është edhe më i vogël në këtë lumë. Kjo është një nga sportet e aventurës, i cili po jo vetëm si sport që po kontribuon për qytetin e Elbasanit, por është edhe një aset për zhvillimin e turizmit, është rafting. Ka më së 2 vjet që praktikohet në lumin Shkumbin të Elbasanit, rafting. Dhe shikohet me mjaft interes nga qytetarët jo vetëm Elbasanës, po sidomos dhe nga Tirana, ku qyteti është shumë pranafër në fakt Elbasanit, por së fundmi ne shohim dhe turistë huaj, dhe grupe, domethënë huaj të cilët vinë dhe kanë interes për të zhvilluar rafting në Shkumbin. Interesi sipas drejtorit të kulturës dhe turizmit në Elbasan Artur Guni po vjen në rritje, ndaj po trajnon dhe guidat për t'u përgjigjur kërkesave. Ajo që në fakt e bën më tepër interesante, është sepse përveç adrenalinës të cilën ta jep vet rafting, në Shkumbin në fakt nuk ka rrezikshmëri siç mund të ketë, do themi Vjosa, dhe thonë nuk ka rrezikshmëri është zero, sepse nuk ka pjesën e këtyre, do themi zgarrave, që i themi ne poshtë shkëmbive siç ti ofron Vjosa. Vërtet Vjosa është e bukur, po edhe Shkumbini është i bukur, por veçantia e Shkumbinit është që nuk ka rrezik dhe mund ta shfrytëzoj çdo lloj moshe, çdo lloj kategorie dhe pa pasur eksperjenca para rafting. Gjithmonë më shumë në Shqipëri po bëhen të njohura veç rivierës dhe destinacionet e tjera për të gjithë ata që duan turizmin e aventurës.